Tashmë është e konfirmuar dhe dakordsuar nga Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić, takimi i radhës i nivelit të lartë do të mbahet me 18 mars në Ohër të Maqedonisë së Veriut. Miroslav Lajça ka sqaruar se pse është zgjedhur kjo datë, ndërsa ka bërë të ditur se asociacioni komunave me shumicë serbe nuk është në agjendën e dialogut në këto momente. Data 18 mars nuk është zgjedhur aksidentalisht. Me datë 20, ministrat e jashtëm të 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian do të takohen në Bruxelles për këshillin e punëve të jashtme e më pas me 23 dhe 24 liderët evropian, presidentët dhe kryeministrat do të takohen në këshillin evropian. Përfaqësuesi i lartë Borrell do t'i informojë ata për progresin apo mungesën e progresit. Ata duan të dëgjojnë nga ai. A kemi apo nuk kemi marrëveshje? Nëse nuk kemi marrëveshje, pse? Sepse nevojitet më shumë punë, apo se njëra palë apo të dyja palët po e pengojnë marrëveshjen, tha Lajçak në një intervistë për ATV. Ai tha se vëmendja dhe mbështetja lidhur me këtë proces është jashtëzakonisht e lartë dhe uniteti brenda Bashkimit Evropian është i paprecedent. Varet nga të dyja palët dhe nga ne, si ndërmjetësues, se çfarë mesazhi do t'u raportojë zoti Borrell liderëve europian, ministrave me datë 20 dhe liderëve me 23 dhe 24 shpreh Lajçak. Emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak ka deklaruar se asociacioni komunave me shumicë serbe si një prej kërkesave dukshëm të përsëritura nga ndërkombëtarët do të themelohet konform modeleve ekzistuese europiane. Mirë po, sipas tij, asociacioni momentalisht nuk është në agjendën e dialogut. Për momentin kjo nuk është në agjendën e dialogut, gjërsa të gjithë flasin për të, deklaroi Lajçak. Ai tha se bordi menaxhues duhet fillimisht të prezantojë propozimin për asociacionin e pastaj të diskutohet mbi kritikat që të dyja palët kanë. Thuhet qartë në marrëveshjen e vitit 2013, është bordi menaxhues ai që duhet të prezantojë propozimin e më pas të dyja palët kanë mundësi të japin kundër propozimet dhe komentet e tyre. Dhe ky është procesi në të cilin Kosova dhe Serbia janë partner të barabart. Bashkimi Evropian do të sigurohet se ajo për çka kemi arritur marrëveshje do të përkojë me standardet evropiane dhe vlerat evropiane, shtoi ai. Lajça ka thënë se ja ka dhënë kryeministrit Kurti 15 modele evropiane të strukturave të tilla, të cilat tha se mund t'i shfrytëzojë si inspirim i asaj se si do të funksionojë asociacioni në Kosovë. Asnjëra prej këtyre modeleve nuk ka asgjë si Republika Srpska. Çfarë është e rëndësishme është që Kosova dhe Serbia ta nënshkruajnë. U pajtuan për dy dokumente në 2013 dhe në 2015, përfundoi i dërguari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak.